Shirku, hoxh, është mëkati më i madh. Çfarë duhet ketë parasysh një agjërues në lidhje me këtë çështje? E drejta më e rëndësishme është e drejta e Zotit, të adhurojmë të vetëm pa i vënë shok. Ne jemi krijuar që të adhurojmë Allahun të vetëm. Dhe kush i vë shok Zotit ka shkel të drejtën e tij. Ka bërë mëkatin më të madh. Inna shirka la dhulmun adhim. Shirku është padrejti e madhe. Është padrejtia e madhe, është mëkati i madh. Gjithashtu profeti ka thënë në një hadith kur është pyetur për mëkatin më të madh, ka thënë ti vë shok Allahut. Po që kur ai të ka krijuar ty, Allahu të ka krijuar, ti i vë shok atij. Ky është mëkati më i madh. Dhe ky mëkat i azgjëson gjitha veprat. Kush i vë shok Allahut, nuk i pranohet agjërimi. Nuk i pranohet namazi. Sikur njeriu të fal namaz, të agjëroj gjithë jetën. Por i vë shok Zotit. Edhe vdes në të gjendje, si idhujtar, duke i vënë shok Zotit, duke lut dikë tjetër përveç Allahut, duke i u fal dikujt tjetër përveç Zotit, duke kërkuar shërim prej dikujt tjetër përveç Allahut, nuk i vlen veprat tek Allahu. Prandaj, domethënë, duhet që besimtarët të ruhen nga shirku. Domethënë të ruhen, mos i vënë shok Allahut, të mos besojnë zot tjetër përveç Allahut. Krishterët besojnë se janë tri zota. Thonë për Jezusin që është Zot, për Shpirtin e Shenjtë që është Zot, thonë për Allahun. Që e quajnë ja Ati, thonë që është, domethënë është Zot. Realiteti është që vetëm Allahu është Zot i vërtet. Jezusi është i krijuar. Edhe Meleku Xhibril, Shpirti i Shenjtë, Ruhul Qudus, është i krijuar. Allahu është krijuesi, gjithçka tjetër përveç tij është krijesë. Kështu që ka që besojnë domethënë hyjni të ndryshme. Ka që adhurojnë të tjerë përveç Allahut. Mund të lusin një të vdekur, mund të lusin një shejtor, mund të lusin një njerëz të mirë, shejtor domethënë thënë do thonë se ne nuk e pranojmë këtë koncept, këtë për tash të quajturit shejtor domethënë sipas besimeve të tjera. Ka që kërkojnë dermon dhe shërim tek vendet që i quajnë të mira, këto janë besime të kota. Kështu që duhet njeriu të jetë i pastër nga shirku dhe nga besimet e kota, në mënyrë që të pranohet vepra tek Allahu subhanahu wa taala. Allahu thotë në Kur'an: "Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun." Nëse ata do t'i vinin shok Allahut, do t'u azgjësoheshin, do t'u zhvlerësoheshin veprat që kishin kryer.